I don't know. S'ta them dot tani. Ah, okay. Se kam frikë se flet bia. Frikë. Oh, Është diçka që duhet ta bëjnë sekret. Kush ta frikë? Fal, nuk më intereson fare. Ti Ah, është sa t'intereson, ti ti shantazhim. nxjerr llafet me njerë, Truj po hajt zoti tash. zemër. Ardit, Ti e atë ka besprena. ndodh, atë ka ndodh, se po më intereson me hap nuk më një intereson temë fare kështu për jetën opinata e jote, përditshme. është zero Po për të mua. intereson shumë. Nuk më intereson Po, fare. po, i nxjerr llafet direkte. Jo, jo. Hajt tash të lutem bia Fol se qa e zemra besprena. do. Fol qa zemra jo do. Kerr dhe më ta lëshu dikush më ta vonë të presht, për shembull, ndaj pjesë caktume. Kur e ke bli. Ju, ty atë ka ndodh? Çfarë? A vozit kerr, makinë? 15 vite ka. Që kur kam qenë 16 vjeç e Po. kam lejen për A ka ndodh më ta shit presht, për shembull, ose ndaj sen dikush ndaj pjesë caktume kur e ke bli kerrën? Këto janë gjana Jo, që se ndodhin. gjithmonë ja ka blën dorë babit, edhe babi e çon te Mu më familjarët ka tonë. ndodh, mu më ka ndodh, që pja u tregoj një histori, kerrën e parë, do më thonë, kur e kemi ble, u konë një shumë i lirë, 1200 euro e kemi ble, u konë Rover vitit 1996. Ata që kemi përdorur dhe kemi nga një Do më thonë shumë i vjetër u konën, edhe për shtaj edhe ka kushtu me çmim shumë i lirë, do më thonë 1200 euro. E patëm ble. Tash, unë e kisha për herë të parë, se 27 vjet për herë të parë e kom marrë lejen. Edhe Ardit, unë e komplet pa provoj. Edhe sinqerisht nashta kështu dukna shumë zhurmuse krejt, po dorën zemër, jam tip që besoj shumë. Edhe nuk është zor më më rrajt mue. Edhe tash kur erdh puna për me ble kerr, Jo, ri, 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 Alba. Që shkoj andej, shkoj andej, po fal. ti labes di pse po pyet, tani edhe për ndërpren kjo veni për gjithë. Po, jo, S'ke nevojë me s'ka pyet kërkon. Edhe Ardit, kur erdh puna për me kqyr kerr me ble, shkova mas pari ma propozonën ka Ferizaj, ka Vushtrria, ka tëna venet. Vish ka Vushtrria, për çudit Zotit, pavarësisht që ka shumë njerëz të mirë. Vetëm për Zotin. Shumë ka njerëz të mirë. Mirë po, për kerre, po duke me unë pas nuk jam frikë kujdes, si ti. Ai- se shumë kallaj po t'alshojshin kerrën e prisht. Edhe kur po shkoj për me këqyr një kerr rrugës për Vushtri, Alba, po vishte kryqit biseta ne. Mos ndërhyni. Po. Edhe na foka, Veç bespreme nuk jam. na foka unë e mura, Veç bespreme nuk jam. Po. Ah, she try to fall to say, ti fol biznesim, ja, unë tha pse. Jo, s'po muj me fol qëto në Jam të kallabaka. punu, jam të punu atje, po prit, po pi kafe. Jam të punu. Okej? Fal, shku, ta shu, fal, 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 fal. Ja qova do, kapiten, hupni edhe do sencën, mish që s'në gati kallab. prishur, ja dërgova. Ai më ndalue. Se kam na play. Mos ndërhyni temat e njëri tjetrit. Edhe, Vazhdo. po, kur po shkoj rrugës për Vushtre, ma foka pe marr një kujshi temin që është automekanik. Se thësha ma mire paguj, a din, 20 euro ose 30 euro, ja dho qatë një orë që ja hupi ku, edhe më ma kontrollu kerën që po du me marrën, se dësha me marrë për vllavin, se vllavi e marakli shumë, se ai që nuk mund me hecë vet, edhe kerën e ka përjetu s'kur m'ja dhon komt. Vllavi jam, është shumë, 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 o zot i madh, mi thonë, apo do më dhon para, apo do më ta bu një xhiro me kerr, edhe ma përpara që zgjidh me m'ja bu një xhiro, do më thonë nuk zgjidh diçka tjetër. Edhe kur po shkoj nesrit, po më thonë hajde 9 mëngjesit. Thash ani, pe marr qatë automekanikun ku i shi, që kisha që aty, se unë venin ku jetoj, është që të 2 minuta pi bigut, ku i shi me bigun jam. Edhe krejt qaj e lagje, do më thonë krejt gati automekanika janë, që aty ku jam unë me shtëpi. Okej. Pe marr ato dhe po nisa nesrit 9 mëngjesit, Ardit, kur po nisna e kishin nxjerr kerrin prej pllacit. E kishin qit jashtë. Qa kishin bu, ja ka ndrru motorin, Ardit. Qaj kerr kushtë ki 2000 e diçka euro, 2300 euro, a 2500, ma lanë në 2300. Edhe, kur po shkoj une, kanë thonë kjo femën, tha hajde veç, mas pari ma bënë pyetje, në më thërën telefon, tha me kën je, thash vet. Tha, ani, tha mos e merr, tha na i kën, tha hajde veç ti. Pa ma bën mu, thash ani, nuk ka problem. Edhe unë e kisha kështu, edhe nuk e kisha në plan me shku vet, vish dosha me lon me shprinjat mendimin. Kur pe marr atë farë kujshin, mekanikën, ai djali i ri, shumë i ri, diko 23-4 vjet. Po këtë familja automekanika, pe ma të madhe deri ma i vogli krejt automekanika. Provoj të me thonë, Maksimale. as shkrim lexim tu i shti durt në për ase montim çmontim të kerreve, që shkojnë ato farsenesh. Okej. Edhe kur po shkoj unë, në 9 mëngjesit, e kishin nxjerr kerrën, e kishin qitë jashtë pllacit. Edhe më bojnë, tha, qetë çelësin, tha, edhe merre din kerrin, edhe pe bojna pazarin. Pja bojën e këtij djalit, thash, a mund është, thash, edhe me këshyra është në rregull, se unë për qitë punë e kom pague, ato janë vlerë tepër e vogël, po mundësit e mija janë konë qaq. Po. Kur pe provojnë kerrin, pe provon, mas pari se ka shti qelsin, s'dheske mirë. Ajo do më thonë, si pe shtishe qelsin, nuk dhez mirë, automatikisht kish të bëj me motorin. Po. Qelsi automatikisht po lidhke me motorin. Unë s'marr vesh, po unë kam shumë, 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 shumë... Jo, kam provu, jo, s'ka të bëj me laser. Ata e kishin ndrru motorin, se te dera, kur e kemi qelë derën, që të ishtë njaj spat. Shëndet. Të ishtë njaj spat. Kur e kanë qelë derën, qula pe fshi hunë se edhe pak sërpika aninaj. Kur e kemi qelë derën, u kon një, qa mi thonë, një farë materiali, sikur që kjo veç pak ma e gjatë, a din, që kur po punojshe me ta, që e izolon, ose, që më thonë bre, sikur ka dyrë që ja qesin atë shkumën, apo din, që e për me nej dera, që që thojnë asojna me së diçka? Silikon. Po, silikon, po. Qashtu dhe aty, ju kish metën ato donat, e kishin met pjesë, e ju kish met edhe që ajo, që apo dijune që i lepit senet. Se ditën e kalume, kur kesh une nuk kenë që ato mjete, do më thonë që i kam përdur, tash montim, që montim. E nesrit kur shkova, i gjitha dhe mjetët. Edhe une, t'ja po mbrejnë edhe qëtu në big, një buzëqeshje e dini për shembull, Ja erdha, jam sekond tani. Edhe une çdo detaj e vrej, edhe një buzëqeshje kur jep, nona analizoj pse jepe, a ke situata, a s'ke situata, a ke me mënyrë qëllime, me qëllime caktume, a ju, çdo detaj do më thonë analizoj. Edhe me bu më analizu, unë kam shumë, shumë rezultate të më dalin të sakta. Edhe, kur pe provon kerrin, do më thonë, automatikisht nuk dheske mirë. Pe nalë pe këshyrë, këto a u bën, pe këshyrë do sene ka pjesa e motorit, edhe aty i gjeti do gabime, po unë nuk di mi shpjegu, se unë s'marr vesh në gjona, se automeka... Jo, pa kompjuter, se ai automekanik, bobën e gjyshin e, krejt automekanika. Them diçka para se ti se të shkoj të ndihmoj, ka vëre diçka interesante, njerëzit kur shohin që dikush ka makinë vjetër, automatikisht e nënkuptojnë që është një njeri që nuk ka pushtet, ka varfëri, ka vuajtje dhe Jo, s'ko pas hiq. Unë s'ko pas hiq kërë. Më kupto. Pikërisht ati njeriu që ja shohin makinën e vjetër, makinën e vogël, makinën shumë të lirë ekonomike, pikërisht ati shkojnë ja bëjnë të keqen. Dhe jo vetëm ata, po edhe Jo, unë s'kom pas hiq edhe makinë. policë rrugore kanë vërej, kur shohin makinë të shtrenjtë, blind, kanë frikë me Kjo është temë tjetër. Ndërsa makinat e dopta, makinat me vlera t'ula ekonomike polic, non stop i ndalin ju avejnë gjobën. Shkove ja gjobën vlla ati që i takon Alba, edhe kjo pse është ka temë makinën tjetër, shtrenjtë. se po dalim Edhe jashtë te historisë. kjo, Jo, jo, edhe jo, kjo. s'po të bëj, jo, jo, Po, jo. e kam vërit. Alba, E disa i bëjnë unë s'kom dëme, pas- e disa i bëjnë Alba, dëme serviset nga dhe veç pak, makineve unë s'kom vjetra. pas- Nga veç pak, unë s'kom pas makinë kurrë, unë jam shku për herë të parë me ble makinë. Po. Unë jam shku për Okej, herë të ama parë me ble. makinë e lirë, kupton? Po, Edhe unë i jam shku për bëjnë herë të dëm parë. pikërisht makinave të lira, se makinave të shtrenjta s'ju mban. Fal vlla. Po ja bën dëmin një makine të lirë, një njeriu që po Jo, von jo. me fitu lekun. Po, ajo është temë tjetër, është temë e mirë, po është temë tjetër. Se këtu ka të bëjë me historinë tem, kjo jotja ti po flet në përgjithësi, është jashtë historisë tem. Jo, Apo doja kupton? ta shtoja ekstra se ky efekt ka ndodhur edhe te ty, ashtu si çdo të shumica, se çka t'ju ndihmoj pak. Edhe Ardit, kur pe kontrollon ky automekaniki se djali i ri, diku 23 vjet. Edhe plus më po më kallëzi hala ma i ri, u doke sikur me kon 18. E tash kur më kam po mu me to ka thonë, jemi se këta s'din kur gjë, ja lëshojna, ja lëshoj kësajna, abden. Edhe kur pe kontrollon ky djali që ky kushia jon që e kom marrën me veti që e kom pagu, pe kontrollon, i pa disa pika që së mirë edhe tha, dje dhe sot ka ndryshime, pa i s'fuli njëre. Edhe po ma bën, tha, a pe bojmë pazarin, a bden, se kishin qitë kerën jashtë placit, a pe bojmë pazarin. Kur po më afrohet mu ky kojshia dhe po më tregon, tha shkurt, këtë kerr, tha ti mundesh me marr, tha se ky është i rujtun kështu nga ana e jashtme, mirë po problematikën e ki qysh në start e motori. Edhe ti tha qysh e ki, tha vllavin karroc, tha ti pe merr për qitë punë, nesër mas nesër me bu me met në rrugë me ta, ti çka bën me vllavin tënd. Ty do tha një kerr tha funksional, që nuk ka kësi probleme të thella, qysh startit atë motori. Tha më mëngu mu, tha nuk e merr, tha se këtu kam prek. Dje tha kur e kemi provu, ka qenë gjendje të rregullt, sot tha do më thonën ka ndryshime. I cej ka ato ndryshime, qëto, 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 po tani e vrejta dhe disa pajisje që kam punu me ta, kam punu, do më thonë, kerr i kishën harru mrena në kerr. Edhe ma bën mua, din tha pe bojnë ata pazarin, kur po reagon ky punëtori, jo tha nuk muna tha me bo, bo pazarin, tha se ju e keni ndrru tha motorin, e keni bo këto, ato, ato, ato. Edhe më duket u kon Ford, ai kjeri, a është italian Fordi, a Po, po, po. A? Fart, fort. Jo, është të Gjermanisë. Gjermani po ka edhe prodhim varet ku. Po, varet ku. Edhe, tha nuk mujna, tha me marrë, tha, kerrin, për qëta arsye, qëto, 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 kur po na kthejnë ata, ka ona Vushtrrisë, kanë ata djelt, që patëm pllacin, tha ju nuk është e vërtet. Tha ju keni prek, tha në motor, jo, tha ishin prap, nuk është e vërtet. Tha na mujna më të pru dhe mjeshtër. Ja bune, kjo nuk ka nevojë, tha mu pru mjeshtër, po tha unë mujmë ta pru dhe kompjuterin e bla bla bla, mi qute mjeshtër, ju garantoj për këtë pjesë. Pja bën kjo djali, tha, më falë, tha, po gjysh, e stërgjysh, e katra gjysh, tha na tonë, jemi konë, tha, automekanika. Tha dhe këtë punë, tha, e njohëm gishta. Tha, mos më ha në sy, mos më ha në sy për nga ona fizikut, tha, po që kjo kerr, tha, u prek, edhe më vjen keq, tha, na nuk mujna me marrë të përdort. Jo, një ditë përpara. Një ditë përpara ku në rregull, e kemi provu ku në rregull. Nesër kur i kom thonë po du me ardhë me marrë, ma ka bu me këm po vjen, mos hajde me kërkën, hajde veç ti. Veç ti më ka thonë hajde. Automatikisht situatë e Po, automatikisht. Bile, bile tha nëse s'kimi çka me ardhë, tha unë vetë marrë, po mundësisht tha hajde veç ti. Do me thonë që unë që s'marrë vesh. Që me pas të letë Po me pas të letë, po manipulimin. Po. Manipulimin. Po. Tani, që më ka ndodhë, për që ditë zotit, se unë nuk e mora atë kerrin, edhe isha në kërkim se isha për herë të parë. Edhe në familja Po s'në s'kemi kjerë pas s'mundesh kerr. një shoqatë me majtë, o ti. Jo, këtë s'është më pyetje shoqata. Pa ja nis shoqatës. Okej. Pa ja nis shoqatës kjo ka ndodhën. Edhe në familje asnjë s'kemi pas kerr. Njëri parë, domethënë, që ka bo kerr në familje, jam une. Asnjë s'kemi pas kur kerr. Baba jem s'ka as leje. Më u trem edhe pse ka marrë dy herë pak, a din ka bo, jo ndeshje kështu të mëdha, po pak si grita, kështu jo diçka e madhe. A din edhe nuk e përdor, vllave e ka që ka domethënë gjendjen, Po. a une domethënë unë vozis kerr. Edhe njëna motër tjetra, ajo që është e martume. Edhe kur po shkoj për me kqyr një kerr tjetër, pikërisht që ky kojshia, pikërisht që ky kojshia që kom pagu dhe që kom marrë me vete, që e ka pas një myshteri që i vike i rregullt aty për me rregullu kerrin, me pastru, se ata kanë edhe autolarje, edhe për rregullime, për prishje, për pjesë, për sisane. Po. Edhe tash po ma propozon që të kerrin Roverin, vitit 1996-ës. Range Rover? Jo, veç Rover. Veç Rover, a isha po- Amerikan, do këtë i vjetër si Mercedes. Amerikan janë. Po, u ko shumë me veti vjetër, Po, të më pak argjojnë ma i ri shumë. se une, pak ma i ri se une, shumë i Po, vjetër. po, argjojnë ama kërët mire janë. Po, une atë kerr, kur e kom ble, Land Rover. Jo, Rover, Jo, Rover, janë do të Rover e, tjerë. diçka me Rover, u kun se une i Land ngatroj. Rover Range Rover, janë part. Po, Pri e Rovera, nashta e. Land, se unë s'marr vesh fort kësi Po, marka. po. Edhe pak a shumë formën për jashtë e ka pas pak a shumë si Mercedes. Qa, Land Rover. Po, këty një, edhe në taksista që shpunojshin ma herët, qas si she u konën. Edhe, kur e posh kerrin, për vesëm sa, tha 1200, 1300 është, po 1200 na i la. Edhe tani, unë më thonë drejtën që shtojnë pleq, zgati kom sa të mërin një argani. Po, duhet tani Mundësit, sigurimi, tabela, kushtojnë. Edhe që për që ato pare, na me nxit që i kemi mbledhë dhe që i kemi bu. Se na familjarisht na s'jemi kun asnjëherë njerëz A ke leje pasën. po? Qa? A ke leje po? Po more, vozis, kom kerr. Edhe që kështë të thonën, për që të roverin, se e pash, e provu. 2 minuta.